Të dashur miq, jemi në këndin e kuzhinës dhe do të gatuam në këtë ditë të enti dy receta, por do të dy receta të bukura dhe të nxjerrim në një pjatë ose në dy pjata, varet si do na shkojë puna, po se çfarë do gatuaj pas sigles. Ja pra, të dashur miq, jemi në këtë mëngjes së bashku për të ndarë, se çfarë do gatuaj, siç e thashë pak më parë para hyrjes, unë do gatuaj dy receta. Kam gjetur peshkun salmon, e kam të marinuar, do ta kombinoj peshkun salmon me makaronat orikete, me kapuç dhe me kungull, dhe do të jetë pak fare lajm në fund fare, para se ta servirim. Ndërkohë, këto është receta parë. Kurse në recetën e dytë, unë do bëj një fileto peshku, levrek. Ja pra, si që shikoni, e kam këtu, peshku në levrek, është i marinuar me panxarë, më përpara, është fileto. Shikoni për ka dhe lëkurën këtu, dhe që do i bëj? Do t'i bëj një salë speci për gjithë ju, me pomodorini, me domate, me hudër dhe mbretin e erëzave, që është trumza për gjithë ju miq. Trumza është fantastike. Ju them ta përdoni, ka pak kosto kjo lloj erëze dhe nga italisht quhet timo e freskët, ne i themi trumës. Kjo rritet në për malet tona në Kukës, rritet shumë dhe është vërtet fantastike. Kush bakti, domethënë konsumon këto erëza, mos i është rozmarinë e gjitha këto gjërat me radhë, i ka marinimin brenda dhe miqi nuk ka nevojë për të marinuar. Atëherë, se çfarë do bëjmë ne? Radhën e punës do ta ndiqim tashmë. Ndërkohë në radhën e parë të punës do ndezim zjarrin për të zier makaronat. Kemi vendosur ujë. Në radhën e dytë të punës do ndezim furrën. Për gjithë ju miq, me temperaturën 200 gradë. Ndërkohë çfarë do bëjmë? Atëherë, në radhën e parë ne do marrim për të vendosur do fusim në furrë specat. Ja, pra, siç e kemi specat, kemi koshin këtu. Specat janë të lartë. Specat e kemi të larë, i vendosim tu, dy speca, dhe do t'i grim. Heqim dhe pjesën tjetër, heqim komplet farat, që farat mos vendosim, mos i kemi, jave, me kujdes, atër e presim, dhe me kujdes, heqim të gjitha farat. Mos kemi fare, do t'a kalojmë në blender, në mixer. Ja pra, shumë gjitha fare. Ja pra, ndiqini recetat e mija, kjo sot është një recet profesionale, për gjithë ju zonja e zotëri, është një recet, si që kemi thënë që profesionalizmi, do t'ja sjedhë në shpinë tuaj, thjesht 30 minuta kohë gatimin do kjo recet, dhe ju mund të bëni për 4-5 persona në familje që mund t'jeni një familje normal me 4-5 persona ose dhe familjet e mëdhaja që ju mund të keni në familje që mund t'jeni. Atëherë, shikoj, heqim dhe farën tjetër dhe si që kemi këtu ja pra, specat. Atëherë, marim domatet që është i kemi të lara dhe si që kemi kokër ja pra. Në fillim fare vendosim, heqim dhe to që kamat ta fokusoj. Në fillim fare vendosim specat për të pjekur. Atër, në kujdes, lëm domatet që shiku. Dhe që bëjmë, marim trumzën. Si që thashë dhe pak më parë, trumzën është fantastike për gjithë ju miqë. Përdoret e peshku të miqi në gjitha gjërat që ju keni dëshirë. Dhe me treshën simpatike që është në pjesën tjetër të studios, ne do të konsumojmë të recetë të mrekullueshme. Ja pra, është recetë që do pako gatimi, është pak e ndërlikuar, pasi do bëjmë disa veprime. Atër, me kujdes, heqim. Marim të tashmë.
dhe kur të shijojmë salcën e specit, ju vërtet do habitinim në rast se ta gatonim kështu siç unë po e gatuam. Ja, në fillim fare vendosim salcën dhe më pas me veprim e kemi vendosur ujin për të zirë të makaronave orikete. Dhe salcën ne do ta grim direkt siç e kemi. Atëherë vaj. Ja, shtem vajin. Kripën. Piperin e zi. Dhe i përzier. Atëherë sërish dhe pak vaj. Dhe me kujdes, vendet e këtu. Marim të gjithë trumzën që kemi këtu. Drasën e kemi të larë. Të gjithë trumzën që kemi në drasë, drasën tonë të punës, ne e hedhim tek specit. Atëherë, për gjithë ju zonja zotëri që jeni duke na ndjekur, ne peshkun do ta kalojmë në zgarë, pasi kemi me të marinuar më përpara me panxharin. Do të hedhim kripë perëndezi dhe ta pikim në zgarë. Ndërkohë, këtë peshkut ne do t'i bëjmë një salcë me speca, me domate, me trumz, kripë perëndezi dhe është momenti për t'i hedhur hudrën. Marrim dhe hudrat. E lëmë të këtu. Kartë bicetën kemi të pasë. Me vëdes, marrim dhe hudrat. 20 pi hudrë. Ja, për të shpinë e parë. E që me kujdes, lë voshgën. Mojmë dhe thërpinë e dytë. Shkohë pa, gjera të thjeshta të bukura. Këtu për ju zion në më të sënë. Në shkruani çfarë recetë e keni dëshirë. Në shkruani, mund të vini edhe këtu në studio. Mund të gatuajmë së bashku. Për gjithë ju blogerët dhe çfarë ju keni dëshirë. Shkohë pra hudrë. I vendosim dhe hudrë. Dhe ndërkohë për gjithë ju miqë, sa unë përgatita gati salcën, ndërsa në fillim fare furrën dhe përgatita specat, ishin të larë, i hoqja farat, i preva në gjysë, më vura domatet që shishë janë të vogla, trumzën, kripi per, hudrën në fund dhe vendosim në furrë. Pasi këto të piqen, ne do t'i kalojmë në mikser dhe do bëjmë një salcë të mrekullueshme. Ja pra, dhe ndërkohë sa salca përgatitet, ne fillojmë radhën tjetër të punës. Hapim në maksimum ujin e makaronave dhe ndërkohë shikoni pra. Shtem kripën. Ja pra, diqim një hap pas hapi recetat tona. Atëherë, shtem vajin. Pak vaj kripë. Shikoni pra, çdo gjë si pas radhë, në fillim fare vendosëm ujin për të zirë, pasi sa ne bëm salcën, si që e pat, ndezëm furën, vendosëm ujin dhe ne sa përgatitim përbërësit e salcës, uji të marrë valë. Shtojmë makaronat orikete, dy grushta për gjithë ju janë 100 gram. Ja, pra hap pas hapi. Ndërkohë, që bëtë, marrim kunglin. Një pjesë të kunglit ne do t'a vendosim këtu. Shiko pra. Presim të t'a përdojmë për makaronën, kunglin e kemi të larë. Dhe pjesën tjetër të kunglit t'a bëjmë kështu. Atëre. Si që ka, lutem kamerën sa ketë më kollaj për të fokusuar. E bëjmë këtë mënyrë. E presim këtu. Pjesën e kunglit. Ndërkohë. Këto pjesë të tjere ne i grim. Dhe të vendosim të gjitha në pohë. Ndërko, marim karotat. Këto janë të gjithë dekorët për peshku. Atëherë vetëm karotat do t'i qërëj. Dhe në kujdes.
marim kartopicetën, hapim tu, dhe fillim qërëm karotën. Dhe karotën. Javim dhe një të shper karotës më pas. Fillim dhe me karotën. Ndërkohë që kemi qëruar karotën, si që e patë, e shpem karotën. Njaka, e shpem. Kemi sa më transparent në zonja e vitri. Dhe si që kemi karotën, e që të vëndin të. E bëjmë dhe karotën në të mënyrë. Njaka, karotën t'i dhe lëmë. Dhe me kujdes marim një tavë të vogël. Marim tavën këtu. Që kemi të lartë. I marinem kryp. Kryper të zi. Karota do bëhet gjysëm, kumulli bëhet, është një nga perimet që bëhet me një herë. Shtem vajnë. Dhe këtë kemi hedhur vajnë. Dhe unim pak zjarin e makaronave dhe i japim një të përzirë. Kryp, piper të zi. Perime si që kemi. Atërë, për një pjatë, ne vëmë pak më shumë për gjithë ju zonjë e zëtëri, parasurë se kemi treshen simpatike me cubin, me borën dhe me rejim. Atërë, si që kemi këto, si që shifrën dhe ju, ne i vendosim në furë. Të salsa me speci, e shtim salsa e speci dhe njëkosisht karota piqet, pasi piqet karota dhe jetë gjysëm kungu i piqet dhe në divim për dekor. Dhe ndërkohë do kemi dhe salsa me speci. Atere e kemi të marinuar filetën e peshkut, kemi të marinuar me panxarë, do të kalem në zgarë dhe jetim krypi për të zi vaj dhe më pas do të servirim me salsa me speci, do të servirim dhe me perimet e pjekura në furë si që jeni duke e parë. Ja, pa, kjo është një recetë për mua shumë e thjeshtë, për ju mund tjetë pak e ndërlikuar, po me pak përkushtim për gjithë zonja zëtëri, rreth 30 minuta kohë gatimi kjo recetë, që ta punë e shdoj gjë në qastë, ju keni për të knaqur pjestarët e familjes suaj. Dhe ndërko, e fshim vëndin, pasi ishte me kryp dhe piper të zi, me vaj, pse e bëra këtë punë, do thoni ju pse nuk e marinuat të tasit dhe a vendosit bërën bërët pista. Parasuje që ajo të ketë vajnë e durë dhe mos digjet tava, ndërko që të nga në shëtë tymë e të nga mjushet me tymë studio jonë. Ndërko fjetë me radhën tjetër punës, si që keni parë, ne marim, e marim kulesën tonë dhe shojim makaronat. Makaronat jam duke zirë gradualisht, gradualisht. Atër, i lëm këtu. Dhe ndërko që bëmë, jemi dheri tashme, jemi duke u marrë me pjatën e dytë. Ja bërë filetën e peshkut e kemi gati, është e marinuar me panxarë. Që bëmë, shtrejmë trumëzën. Bëmë dhe marinimin dhe ndërko për këto 10 minuta që ne do merim makaronën, ne, kjo është e marinuar. Atëherë, me kujdes, shtemë. Trumëza, si që thash dhe pak më parë, është mbreti për gjithë ju miqë. Atëherë, piper të zi. Kripë. Dhe vajnë e ulliri, si gjithmonë, vajnë gatuajmë Shqipë. Të gjitha këto produktit janë produkte shqiptare për gjithë ju miqë. Trumëza. Trumëza është në sera tona, mbidhë në sera tona, peshku është në vaska tona, në ksamil, është në të alipasht e pelena, në karaburun, si që janë vaska, dhe ne marim gjithmon nga tëve me produkte Shqipë. Ndërko, i dham dhe marinimin, kripi për të zi trumës, dhe kemi gati. Ndërko, duat të përsëris dhe njerë, duat të shkët e fura, i lutëm kamrës. Ndërko, këtu kemi sacin e specit, trumës, pomodorini, domatët, vogla, hudrat dhe speca, ndërkohë kungull, karotë. Temperaturë e kemi
të 200 grad, e qëmë të 250 grad, ndërkohë dhe me ventilir. Tashmë makaronat ne i kemi hedhë në tenxhere për të zirë dhe ka ardhë momenti për radhën tjetër të punës. Atëre, i kemi ullë zjarë, ndërkohë marim peshkun salmon. Peshkun salmon e kemi gati të marinuar dhe që bëjmë thjesht e presim. E presim. Dhe sot vërtet do jetë një ditë. Jo ditë e veçantë, është një ditë e enjte, si zakonisht në emisionin tonë, në rutinën tonë të përditshme, ku ne i japim vërtet informacione, ku pjesëtarët e familjes tonë të madhe zgjohen në MCM, do konsumojmë vërtet receta të bukura, të shijshme. Dhe për ju që na ndiqni në këto momente, unë jam i bindur që do t'i gatoni në shtëpinë tuaj. Gjëra të thjeshta, salmoni ka një kile për 15.000 lekësh të vjetra. 15.000 lekësh të vjetra, ju mund të merrni sa dëshironi, fal produksionin që ne na bën të mundur të gatuojmë shumë recetash edhe receta të thjeshta, por nuk mund të gatuojmë gjithmonë receta të thjeshta, pasi ka dhe në ato që na ndjekin, janë profesionistë dhe ne duhet të japim informacion e durë. Ndërkohë kemi edhe salmonin. Atëherë. Çfarë bëjmë? Me kujdes. Marim makaronat i lëm këtu, kalim tiganën dhe fillim edhe peshkun. Sapo të fillon të piqet pak në dyshtem, vajnë e ullërit pasi salmoni, po gjithë të miq e dini që ka salmoni ka në dyrë. Atëherë, makaronat i kemi gati, marim dhe garuzhe, me kujdes marim garuzhe, dhe shkojmë për. Janë zjerë gjysëm. Gjysëm të jetën e të dazim në syrin të uaj. Kemi dhe lajme në fund, dhe ndërko, shkojmë për. Sa për e kemi hapë maksimum, të majhë nëzëcim të gane, majhë nëzëcim të gane, dhe ne i edhe në vaj. Shkojmë për si u bëtë të gane në ndyrë, peshu të salmon. Kemi hapur në maksimum zjarrin, që bëjmë ulim pak temperaturën. Gjithmonë manovrojmë me zjarrin, për gjithë ju zonja të tre. Shtojmë pak vaj ulliri. Shtojmë fillet të ngjitet dhe me kujdes. I javë një kaur disit të lek. Dhe si që kemi tu, fillet me makaronat. Të gani në shenga. Marë në kujdes, gjitha makaronat. Atë, nuk kemë më, marim pak i zirë makaronat. Atëre, ka ardhë momenti për gjithë ju, marim kungën që kemi të ljarë, shikoni për kungën. Atë, makaronat. Ollë tjetët. Atëre, me kujdesë. Në shofim makaronat, ori tjetë. Ja, e njësim të mëgjes duke konsumuar to. E njësim të zje. I hedhim. Vedem piper të zi. Do thoni ju, po gjithim i përse e bëtë të puni, i zjet gjysim dhe më pas pastaj fillot i zjet prapë. Që të marin komplet të lidhje, të bëm një lidhje naturale. Naturale, që makaronat dhe të përë. Atër, ka arë momenti, kungullin, dhe fillim e grimë, shikoni pra. Kungull salmon. Në rrëdes.
shkoda thjesht bukur. Gjithçka këtu në syrin tuaj. Ndërkohë e përzijem dhe çfarë bëjmë? E kalojmë në zjarr më të vogël. Një zjarr më të vogël. Edhe kungullit të zjedh. Atëherë, copa të kungullit që na ka ngelur. Shumë. E nisim të mëngjes me salmon, me kungull, me makarona orikete, me peshk, me salcën e specit, me kungullin dhe karrotën, por gjithu duke pikur këtu në syrin tuaj. Atëherë, shtem dhe pak ujë në tenxhere. Kripën e kemi eliminuar, se ka krip. Shtem vetëm piper të zi. Dhe lëm makaronën për të zier gradualisht këtë mështë. Shumë për. Atër e lëm, lëm pak vëndu. Dhe që bëjmë, merim me radhën tjetër të punës. Si që shqim vëndin. Marim lajmën, e shtypim lajmën. Që është si limoni. Po është për të bërë gjithë koktejlet, është për marinime, për krudot. Unë nuk përdor më limonin tonë, po përdor vetëm për lajmën. Është një frut egzotik, një agrum egzotik. Atër, gjysmën. Si që kemi gjysmën këtu për gjithë zonja zotëri, dhe do të ashtojmë tek salmoni dhe kungullit. Ndërko. Shko për, lidhje naturale. A mi doni që makaronat kam, shko për. Që dhe, e fikim për momentin, e lëm të lëngshëm, pasi makarona në thahat. Shvezëm dhe cishet i lani ka, dhe shofim dheri ku ka arritur specat. Duan rreth dhe 5 minuta. E kemi quar maksimum temperaturë në ventilin. Dhe qa bëjmë? Marim lajmën. E shtrydhim. Ja pra, dhe oriketeve. Dhe oriketeve. Edhe edhe peshkut. Recept perfekt. Atër. Lë për momentin. Me lajmë. E përzijem. Atër e lëmë këtu, edhe me radhën tjetë dhe punës. Marim peshku. Andaj ta që është pak, lezim zjarën e vogët, është pak recet e ndërlikuar. Pasi ka shumë, lëmë dhe këtu. Lajmë tjetë që nga duhet. E lëmë garuzën këtu. Atër, me kujdes. Shqim dhe vëndit. Ndërkohë, do pjekim dhe peshku. Dhe sa po të pjekim peshku nga një anë, do të nxehim tiganin fort. Do të nxehim tiganin fort, sa të pjekim nga një anë, më pas përse do të kthejmë nga anë dytë dhe do të fikim tiganin dhe peshku do marrë temperaturë. Ja pra, unë pas e të përfundoj të recetë, pas e të përfundoj të gjithë proceset e recetës, unë do të arrijë shpjeguj dhe njërë, dhe për gjithë radhë në punë që kam ndjekur në këtë minutaj që produksioni jo i nderuar në kalëm për të gatuar. Pasi duke gatuar në këtë minutaj që produksioni në kalëm, ne gatuajmë çdo gjë si pas procesit teknologjik. Më shkuani te Krenar Beshiri në Instagram, në Facebook, si të zjohu në MCN, në Instagram dhe në Facebook. Pasi ju na keni ndjekur shumë në rrjetet tona sociale dhe në televizion, unë jam i bindur që do çfarë kërkesë keni ne do të gatuojmë këtu. Atëra, shkopa. Sa unë shpjegova,
e kalem. Filetën e kishim të marinuar, siç e keni parë kush ka qenë në mundësim dhe e kalem direkt. Edhe ishte me panxha. Ja, gjithçka, makaronat i kemi gati, vetëm sa përlidhje. Të një lidhje të shpejt, me lajmë, salmon kungull, piper të zi. Perfekte. Perfekt. Ndërko, edhe salcën e specit. Edhe salcën e specit ne jemi duke e bërë. Kungulli dhe karota është duke u bërë, ndërko makaronat i bëmë dhe peshku. Zjarën e kemi në maksimum. Javim atë korën e bukur peshkut, po duhet ju them dhe një gjë për gjithë të mish, pasi ne kemi marrë peshk 300 gram shlevrek, pasi ne nuk mund marrë gjëra aq shumë profesionale, se është problemi kosës si ju do gatuan në shtëpi. Po me një levrek të madhë, 4 gëj, thonë, do që është një madhë dhe në 1 kile, ju mund të anëzini për jetër me pjesën e kokës dhe të shtyllu skurizore të haleve, ju mund të bëni një suk të mrekullueshëm. Ja, ba, shikoni si u skuq, shkojmë basirë shfiletët, dhe të shërbëm, pikim zjarën për gjithë të mishë. Pikim zjarën dhe shfëzëm në zëcim që të gani ka marë. Shfëzëm në zëcim dhe kjo bëhem. Ndërko, orit i ketët i kemi gati, dhe dhe mësa për një lidhje, dhe ndërko, meri me saqën e specit. Do kemi pak punë, është një recet pak e gjatë. Atër, me kujdes. Nuk e di ku asistentja ime më këllon atë të miksit dhe u mora këtë. E mora të pasiqeria ime. Kemi dhe miksin tu. Dhe, qërë bëjmë? Marim. Me vëdhës, marim salcën e specit. Salcën e specit. Me kujdes. Një luk. Dhe i kalem, qiko pra. Po ta kishim lënë pak, po për efekt kohë, ne nuk mund ta lëmë. Dhe i kalem këtu. Do ta kishim lënë dhe 2 minuta, 3, dhe, ose maksimum dhe deri në 5 minuta. Ndërkohë, perimet janë duke u bërë. Hudra. Shqipak. Dorë. Shqipak dorë. Ndërko. Lëngu që ka. E kalem tu. Dhe kalem e mikse. Mikse, kjo e mikse i përgjithë i mish do sasi të mëdhaja. Pa asistenti ime nuk e di ku mi kalon gjërat. Pasi gjatë gjithë të saj kore kam pasu një seminar, si që kam thënë, dhe me shef Dori. Java do të bëjë maksimalisht. Do dhe pak, në të në gjithë. Java. Java ta bëjmë krem, salcën, do dhe pak, po gjithë ju zonjë të tri, po duhet kisha marrë shumë speca. Po nga që duhet vetëm për demonstrim.
Ja pra do dhe pak, edhe pak që ta bëjmë një salsë të mrekullueshme dhe avash avash do të servirem atë. Ja pra, e përfunduam dhe recetën tonë të mrekullueshme. Me kujdes, e lëm këtu. Ja pra, si që thash dhe pak më parë, është një recetë pak e ndërlikuar, pasi do bëjmë, do bënim salsën e speci. Dhe ndërkohë, pushim pak vendin. E kalem të një tasë, që të duket më bukur estetikisht, përgatitja e salsës e specit, shikoni për. Për efekt kohë, unë nuk mund të mbaj më dotë, se atër e lëmë të këtu. Me kujdes, zjedhim dhe pjatat për servirje. Marrë pjatën e madhe. Pjatën e madhe, marrë një pjatë tjetër për servirje e makaronave. Marrë të pjatën këtu. Pjatë zezë. Nërko, marim tapetin dhe fillim marim salsën e specit, ndërkohë që bëjmë lezim zjarin, lezim zjarin tjetër dhe fillim që bëjmë salsë specit, ndërkohë ngrofim filetën. Shkove, bjeki fantastike. Lajmën. E vendosim lajmën këtu. Shkove, marim pak ujë nga makaronat. Pasi kishim edhe lajmë. Pasi ato ishim të vakta, ne për t'i dhënë në zetësi. Atër, kikim zjarë. Kale, në zjarë më të vogër. Kale, filetën e peshku tu. Me kujdes, me kujdes, merim me makaronat, shkove, lidhjen, servim dhe makaronat me antë lukës, lidhjen në zjarën, pak prumëzëm, ndërko janë duko pjekur. Dhe më të trumëzëm. Dhe që apet me kujdes, lërëm dhe vëndim, e kalem makaronat të, marim kumbullin dhe karotën, dhe me kujdes, i vendosim e pjatë. Atër e dëmë duhet, drasa. Se kanë gjithu. Dhe që bëjmë karotën që në ratë e hedhim. Marim karotën e pjekur. E vendosim tu në pjatë. Kungullin.
çfarë oldu? Të pjeku. Sërish, kungun. E kalem këtu. Ja. To ishte receta që unë sot përgatita për ju zonja e zotëri dhe duhet para se unë ta mbyll të shpjegoj edhe randa punës. Në fillim fare për gjithë zonjën e zotërin mora specat. I kisha të larë specat, i hoqja farat, dhe pasi hoqja farat, i vendosa në një tavë me domate qeshi, me hudhën, me trumë, skripi perdëzi dhe me vaj dhe i futa në furë, si që e pat me temperaturën 200 gradë. Ndërko, sa unë bëra këtë veprim, mora karotat kungujt, i preva, i marinova kripi perdëzi, i vendosa dhe ato në furë dhe para se të servire filetën e peshkut, unë i nxora nga fura. Ndërkohë, filetën e peshkut e marinova me kripi perdezi, vaj dhe trumz dhe e poqe në zgarë. Në tigan, si që e bërë në tigan, ose në zgarë, si që mund të bërë, si që kërinë dëshirë. Ndërkohë, në fitim fare, ku unë ndeza furën, vendosa dhe ujnë për të zirë, o dhe makaronat të orikete, sa njëmon e kisha të marinuar më për pare dhe qa bëra. Sa që mori vali uj, o dhe makaronat, dhe ndërkohë sa makaronat zje, bëra gjellën në tyre që ishe me salmon. Hodha dhe salmonin, e përzime me pak vaj ulliri, hodha makaronat i ziva ty, i hodha kongullin, i shtova një gjysëm kokoj lajmë, dhe receta jonë është këtu, që e kam serviru me trumëzën. Edhe filetën e peshkut, kjo ishte receta që unë sot përgatita në të ditë të ente me ju, në të takoshim me jesën me një tjetër recetë. Mirë pamë.